Lidiana Prenga shprehet se kërkon të jetë lumtur, a mos vallë akoma nuk e ka gjetur lumturin? Lidiana Prenga e ka ndarë mendjen dhe kërkon të lërë gjithçka mbrapa krave dhe të jetë lumtur. Jo shumë ditë më parë ajo postoi një foto ku mbi të shkruante në anglisht se kërkonte tashmë të ishte më në fund e lumtur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të gjithë e neglizhuan këtë gjë dhe nuk i vënë rëndësi, por në fakt ajo pas ka patur një mesazh të fortë në brëndësinë e saj. Duke parë që Lidianën e kemi parë mjaft të lumtur kohët e fundit, mund të themi se ajo, me sa duket, e pas ka hedhur pas krave vuajtjet që kishte për me vlanin dhe ka gjetur qetësinë dhe lumturinë që kërkonte. Ne i themi shumë suksese dhe dëshiroj jetën e saj. Ju falenderojmë për komentet tuaja dhe pëlqimet që na jepni. Nëse dëshironi sërish të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar, por jo vetëm, do t'ju lutesha të shtypni butonin e subscribe dhe të klikoni në zilen anash për t'u lajmëruar me videot më të fundit që ne postojmë. A se harruam, lërini dhe komentin tuaj. Faleminderit! Thank you.